Shkolla mesme industriale Arben Broci në Shkodër është thyrë në një nga shkollat model të profilit të qëndrave multifunksionale. Shkolla ofron për nxënës si 6 drejtime të orientuara nga tregu i punës në të ardhmen, dega mekanikës dhe shërbimit të automjeteve. Vazhdojnë të jenë të preferuarat e atyre që zgjedhin. Interesi i shtum për këtë vit, nështë ka bëjë si dega shëmetës që mund të ketë një prioritet më të madh. Në këtë degë, totali mund të shkojnë bashkë me vitin e parë, mund të shkojnë rreth 200 zonës, 300 zonës. Një pjesë e mirë në zonësve që kanë bënë praktikën mësimore në ato servise, sot janë të punësum, sepse edhe për nërtë kanë pa që këto fëmijë kanë dëshirë me punu, kanë dëshirë me mësu. Një pjesë e mirë e ty në përgatitën që masi marrojnë shkollën, të hapin edhe serviset veta, në për zonat ku ato jetojnë edhe ku banojnë aktualisht. E zgjolla për një të ardhme më të mirë, se diploma që më rreto një fetele jashtëtit. Shtu se e kishëm pasion edhe vetë, si a morë me makina që ishë në moshën e vogël, dhe kam pos me shumë qef. Nga vitin e vit, arsimi profesional po bëhet për herë me shumë zgjedhje të rinjve. Mundësia punësimit në ato që konsiderohen zanate të rëndësishme, si mekanik, elektricist apo hidraulik, duket se kanë ndikim në përzgjedhjen e bërë.